Lidhja socialdemokrate e Maqedonisë akuzon VMRO dëpëmënese në përmjet medjave të Kosovës, publikon materialet të përgjuara me qëllim të shantazhit politik. Me materialet e reja që qarkullojnë në rjetet sociale si pas Lidhja socialdemokrate të Maqedonisë, VMRO dëpëmënese synon diskreditimin e partisë Aliametit, Bashkimi Demokratik për Integrim. Mëtej ata thonë se Prokuroria Speciale duhet të sankcionoj përgjimin ilegal. Në materialet që së fundmi që arkullojnë në rjetet sociale, janë disa biseda private dhe zyrtare mes funksionarve të lartë të Bashkimit Demokratik për Integrim. Në raçanit e tekstovi po kurirskit e mediumi, i pushtanje të prislushuani razgovori po kosovski mediumi, të gjitha materialet nga e vërteta për Maqedoninë që i posedon të Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë janë në Prokurorinë Speciale Publike. Paralajmërojmë se porositësit e përgjimeve, Gruevski, Mijalkov dhe bashkëpunëtorët do të përpiqen të shfrytëzojnë materialet që posedojnë për shantazh për qëllime të ndryshme, dhe kjo tani dëshmohet me porositë që ja dërgojnë partnerit të koalicionit Ali Ahmetit.